Dashnor Sula është një eksponent i Partisë Demokratike me investime reale në këtë parti dhe vendi i tij është në Parti Demokratike. Eksplorimi se njeriu, njeri, njeri të pagabueshëm nuk ka. Njeri të pagabueshëm nuk ka. Ideja e tij për të gjetur strehë tek Lapaj e mori përgjigjen sot nga Rama. Rama i thotë atij që sa shkon tek Lapaj, hajde tek unë, se është një lloj, po të paktën unë jam jam unë padroni. Kështu që pra në këtë në këto në këtë në këto deklarata shifet se sa e pavend kaq sa e gabuar ishte përzgjedhja që bëri Dashi me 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 Lapajn. Nuk ka, sepse ata janë një lloj. Ato janë paterica të Edi Ramës.